Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka dhënë një deklaratë nga Kuksi ku mbahen votimet për përzgjedhjen e listës së kandidatëve në zgjedhjet të ardhshme. Në një prononcim për mediat, Bardhi tha se qytetarët mund ta shikojnë dallimin se Partia Demokratike u abeson zgjedhjen e kandidatëve atyre, ndërsa Partia Socialiste i përzgjedh në bashkëpunim me Niçen. Sot Partia Demokratike nis fushatën elektorale me një hap të madh. Për fitoren e thellë të Partisë Demokratike me hapin e përzgjedhjes se ekipit më të mirë me cilën ne do t'i prezantojmë qytetarëve. Sot, qytetarët shqiptarë, me këtë proces që e nisim nga Kuksi, kanë mundësinë të shikojnë dallimin midis një partie, Partisë Demokratike, që përzgjedhjen e kandidatëve ja beson qytetarëve dhe anëtarëve të kësaj, dhe partisë kryeministit Nike, që kandidatët i përzgjedh në bashkëpunim me Niçen dhe shokët e tij. Unë dua t'i bëj thirrje çdo anëtari të Partisë Demokratike të marrë pjesë në gjithë Shqipërinë në këtë proces që ndodh për herë të parë në një parti politike, ku vullnetin i anëtarëve, i qytetarëve shqiptarë, është ai që përcaktoi ekipin me cilin ne do t'i drejtohemi dhe do të kërkojmë votën qytetarëve shqiptarë. Zëri i tyre, mendimi i tyre në përzgjedhjen e kandidatëve është jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse kandidatë që zgjidhen nga qytetarët me votën e tyre, me vullnetin e tyre, që përzgjidhen nga anëtarët do të jenë pikërisht njerëzit që nesër do të punojnë për interesin e tyre qytetarëve. Prandaj apeli im është për çdo anëtar të Partisë Demokratike të marrë pjesë në këtë proces demokratik e ripërsëris që ndodh për herë të parë në Shqipëri dhe që ndodh vetëm në Partinë Demokratike. Duke bërë një dallim të qartë midis nesh, Partisë Demokratike dhe Partisë Komuniste. Unë dua të mbeten tek zgjedhjet, tek mesazhi dhe apeli për çdo anëtar të Partisë Demokratike të marrë pjesë në këtë fest të demokracisë, ku çdo anëtar ka drejtë që të japë me votë vlerësimin e tij për çdo kandidat të përzgjedhur nga strukturat qendrore të Partisë Demokratike. Dua të ngel te ky proces, sepse është shumë i rëndësishëm, është i rëndësishëm jo vetëm për Partinë Demokratike, por është i rëndësishëm për Shqipërinë, sepse jep një model demokratik të mënyrës se si funksionon një parti politike. Do të ishte shumë mirë sikur gjithë partitë politike në vend të ndiqnin një proces të ngjashëm, që kandidatët mos ia caktonte krimi organizuar, që kandidatët mos ia caktonin paratë e pista të krimit organizuar, por kandidatët datë të caktonin qytetarët, anëtarët e partisë. Prandaj ky është një moment shumë i rëndësishëm, jo vetëm për Partinë Demokratike, por edhe për Shqipërinë, prandaj unë dua që nga Kuksi të ripërsëris vetëm këtë apel. Ftoj qytetarët dhe anëtarët e Partisë Demokratike të bëhen pjesë të këtij procesi dhe me zërin e tyre të përcaktojnë ekipin që do të sigurojë fitoren e thellë të Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit të ardhshëm.